29 qershor, ju përshëndes, çoni, luftoni për vendin tuaj. Rama mbërim Senatin Amerikan, ose sot në darkë, ose nesër mëngjes. Në fakt, do ndodh një votim që quhet VOTE-A-RAMA. Pra është një votim maraton, ku do të votojnë të gjithë amendamentet e ligjit Beautiful Big Bill, siç thot presidenti Trump, por masko e quante Ugly Bill, që është 947 faqe. Ka rrezikuar që të mos kalonte në Senat. Kaloi 51 me 49. 2 senatorë kundërshtuan, por ishin 4 senatorë tjerë që mbas pazareve në orë të fundit, billi u bllokua 3 orë, kërkojnë një gjuhë tjetër lidhur me Medicaidin. Pra, emigrantët të mos marrin inshurancë shëndetësore falas nga shteti federal, por do të paguhet nga, le të themi, shteti i New Yorkut ose shteti i Texasit jo. Pra, Johnson dhe Scott, të cilët patën takim me presidentin Trump, thanë që nuk duhet të lejojmë që shtetet blu të kenë favore ndaj shteteve të kuq. Shtetet e kuq, red, janë red states, janë republikanët. Lidhur me konfliktin e Iranit dhe Izraelit, presidenti Trump ka qenë i ashpër, me gjuhë të egër ndaj ajatollahu, të cilët vazhdojnë me propagandën që është një fitore e madhe e Iranit ndaj Amerikës dhe Izraelit. Siç u thash dhe dje, nuk ka rëndësi se sa e madhe ka qenë forca dëmtuese shkatruese me ato bomba, por kostot, po t'i bësh një analizë, me 7. Amerika bombardoi në mënyrë perfekte, por nuk mund të themi atë që thot Trump që ato janë zhdukur nga faqja e dheut. Dëmi pa pasur vlerësim me inteligjencën nuk mund kryhet. Por diçka që ka rënë sy këtë radhë, Tulsi Gabbard ose Borzilo Gabbard, kreu i inteligjencës amerikane, ka marrë goditje të fortë, nuk ka qenë në hearing për të mbrojtur administratën, nuk ka qenë në Camp David përpara se të kryej bombardimi, mbas deklaratës dhe mbas një filmimi video të llatarshme ku ai vajti filmoi në Japoni, duke sjell rrezikun e armës bërthamore, mendoj se është jashtë. Scott, që është kreu i Komisionit Inteligjencës në Senat, ka thënë që do të shkurtohet gjysmë për gjysmë administrata e zyrës së krijuar mbasimet shtatorit, nga 1300 vet, ajo do ketë 650, por presidenti Trump po mbështetet te John Ratcliffe, drejtori i CIA-s, i cili e ka mbajtur më parë këtë post. Pra ai mund të kalojë përsëri këtë detyrë dhe mund të futet përsëri Dick Grinell. Sot gjithashtu ka 2 dalje të madhe. Në New York do të jenë 1 milion ata parada e gejve, ndaj shqiptarët sot s'kam se dalin për shtitjen në Manhattan, se do të përzihen me ata që Trumpi nuk i do, dhe nuk ka më Proud Month, u zhduk. Një mesazh vjen nga Beogradi, 140.000 vet protestojnë ndaj Vučić, si vllau të Ramës. A do të vi kjo val edhe në Shqipëri? Përse shqiptarët reagojnë me ngadalësi dhe nuk i përgjigjen kërkesave reale të popullsisë? Është problemi liderëve, mungesa organizimit, apo regjimi shtyp çdo gjë? Dje ju thash për hapjen e dosjes McGonigal, ka qenë përsëri, janë 4 intervista në burg me të. Dosja është 8.000 faqe, më mirë se askush e din D.Friedman i Mother Jones, gazetari që zbuloi paratë ruse të Bashës. Dosja e Bashës, ajo nuk është mbyllur. Nuk u quajnë në gjykat, pra nuk u ngritën charge nga prokurori, por dosja mbetet. Ta dëgjojmë, ju falenderoj, abonohuni në fund videos, mirupafshim javën tjetër. Let's go to the point. How did you find the Rusët po paguanin për Bashën? Ka qenë shkrimi juaj, në mos gaboj, në vitin 2018?
2018? Yeah. Nicholas Musin ishte lobist këtu në Washington, plotësoi një dokument si agent i të huaj. He was a lobbyist here in Washington. Filed a Foreign Agents Registration Act document that Dhe shkruante se paguaj nga Binjata Trade dhe thoshte se ishte një kompani skoceze. Scottish company. He was already working, he had already Ai po punonte veç kësaj për Partinë Demokratike Shqiptare. Te formulari Binatës shkruajti se i pagoi për punën lidhur me PD-n afro $100,000. The work that he was doing was on behalf of the Democratic Party of Albania, and he was paid, I think, Nepante Binjata Trade dhe gjetëm lidhjet ruse by that entity. So we looked into that entity, Binjata Trade, and sort of found out that it had all these Russian connections. Dikush që e paguante për këtë, kishte paguar nga parat nga Rusia. Organizata juaj është jo për përfitime. Na shpjegon dot si funksionon, a paguani për reklama? Nuk jeni në korporatat, në urdhët e tyre. Mother Jones është pjesë e Fondacionit Progresi Kombëtar. It's part of a non-profit called the Foundation for National Progress. Reklamuesit paguajnë dhe njerëzit paguajnë për abonim. Në ligjet e taksave amerikane jemi jo për përfitime. Pra, nuk ekzistojmë që të bëjmë para, por nuk mbajman, jo partizan. It's like a charitable organization or something with a purpose-driven organization. Non-partisan, however. I understand. E kuptoj, lexoj shpesh dhe marr informacion nga ju. Së fundmi keni shkruar se ka një lidhje mes McGonigal dhe hetimeve të Nick Musin. Mund të na flisni diçka më shumë rreth kësaj, si lidhen? FBI case and Nick Musin. A little bit. Yeah, so McGonigal was indicted in New York dhe Washington DC. In New York and in Washington. So in New York he was charged with dy çështje më vete. Në New York, sepse ka dhënuar ligjet duke ndihmuar oligarkun rus, pa sukses, të mënjanonte sankcione. Te padia tjetër, pa treguar në formular, ka udhëtuar në Shqipëri dhe është takuar me kryeministrin Rama, while still working for the FBI, had without disclosing it to his seniors there, had traveled to Albania. He met with Prime Minister Rama there, and that he dhe kishte një lidhje me një ish oficer shqiptar spionimi. Former Albanian Ai jeton në New Jersey. Agent who is now apparently retired from that work, at least, and lives in New Jersey. Emri i tij është raportuar si NESER. Ai ka paguar McGonigal $225,000 cash. Paid McGonigal large amounts of money, $225,000 in cash payments. He claims that it was, both of them claim, thonë se ka qenë për përdorim personal. Por mbasi merr këto pagesa, McGonigal përdor pushtetin e tij në FBI të nisë një tim. Ndaj një lobisti pa emër që po bënte lobing kundër partisë së Ramës. Rama's party. So we don't know 100% nuk jemi 100% sigurt, por ai është Musin që po punonte për PD-n. So that is a indication that është një ndikim se po hetonin mbase edhe të lidhjet ruse që po hetonin edhe në ne. That we didn't know about at the time. Ne nuk e dimnim atë kohë. FBI po hetonte paralel me raportimin tonë. That was sort of parallel to the reporting that we did, and also some other people reported a bit on this stuff. Thotë kjo se çdo gjë është bërë brenda ligjit, se FBI nuk doli me akuza pa ditë se ndaj tij. Jo, është e papërshtatshme, sipas padis. McGonigal përdori NESER si dëshmitar kryesor, kjo është tërësisht e paligjshme. NASA as a key witness in the investigation, that's completely improper. You can't be accepting payments from someone who ti nuk mund pranosh pagesën nga dikush që mund të përfitojë nga hetimi që ti po nis. Ti nuk mund të mos tregosh lidhjet me personat që përfitojnë. Kjo është tërësisht e korruptuar. So it's a huge black eye for the
FBI here. Sipas akuzave, është një goditje e madhe, një sy në zyrë për FBI. Padia merret shumë me oligarkun rus, por puna lidhur me Shqipërinë, kur ai ishte në FBI, kjo është më e keqja. Ky është një skandal i madh, turpërues për FBI-n dhe agjencitë amerikane jetuese në përgjithësi. Kur ne flasim këtu për korrupsionin, për në vendet e tjera, ne dukemi të turpëruar nga ky korrupsion i një zyrtari të lartë FBI. A mund të shpjegosh se si funksionon juria e madhe? Është një akt pa di me 7 ose 8 faqe dhe kryeministri shqiptar përmendet 6 ose 7 herë. A mendon se janë ndaluar hetimet ndaj tij apo vazhdojnë? Hetimet vazhdojnë. Ai është akuzuar tani. Do të kemi një çështje në gjyq. Court case, and either there'll be a settlement in the case, or he'll go to trial. Marrëveshje, ose do të kemi në gjyq. Kjo na ndihmon ne gazetarëve se do dalin shumë informacione. Mbrojtja e tij do nxjerrë informacione në favorin e tij. Shpresojmë se do mësojmë më shumë. Thuhet personi A, personi B dhe kryeministri shqiptar. A kanë qenë në hetim të tre? A-ja dhe B-ja nuk janë nevojshmërisht objekt i hetimeve, por mu të ngrihen më vonë akt pa di dhe akuza ndaj tyre. Janë dëshmitar dhe pjesë e hetimeve. Hetimi përfshin Ramën se akt pa dia përmend takimet që McGonigal ka pasur me atë dhe ndërhyrjet që ai ka bërë në favor të Ramës. Nuk e dim se sa e thellë ka qenë vëzhgimi i FBI-t ndaj Ramës. Diçka përtrej lidhjeve që Rama bënte me McGonigal. Nga imuniteti diplomatik duhet kemi qenë më të kujdesshëm që ta zgjeronin mandatin e tyre ndaj tij. A mund ta thrasin si dëshmitar në gjyq? Mund ta thrasin, por ai mund të ketë dhe imunitet diplomatik, mund të thotë se për arsye diplomatike nuk do të marrë pjesë. Dhe gjyqtari mund ta përjashtojë si dëshmitar. A është normale që një kryeministër i një vendi të vogël thotë se kam një mik të madh, një zyrtar të FBI. Nuk besoj se kjo ka ndodhur me kryeministra të tjerë, apo jo? Jo, nuk di rast tillë. Kjo qelbet erë, vjen erë si diçka më shumë. Po ngjet diçka më tepër se nga ajo që thuhet në akt pa di. Merr shumë vëmendje këtu në SBA, por dhe në Shqipëri. Nuk e di a je familjar, ka pasur një gjyq tjetër për një foto të Ramës me Obamën ku ai pagoi $18,000. Në atë gjyq, në akt akuzë ai përmendet si personi A. Është kjo era e dytë që Rama është në lupën e hetimeve të FBI-t. Nuk jam familjar me atë çështje, nuk them dot më shumë. Politikanët ngatrohen në shumë gjëra. I'm not sure. I think anytime politicians get involved in a lot of stuff, so I wouldn't necessarily assume that his being mentioned is itself indicative of the. A u përpoqet ta intervistojë Bashën përpara trusë? Not again recently, but jo kohët e fundit, por u përpoqëm asë kohë. Ai personalisht na sulmoi me një situata false se na kishin paguar. The Democratic Party and I think he personally attacked us and made various false insinuations. Dhe nuk i është përgjigjur pyetjeve tona. They never responded substantively to our questions. A mendon ti se ai gënjen se në Shqipëri ka thënë se ka marrë $500,000 nga shqiptarët këtu? Kjo nuk ndodh. Nuk e di saktësisht çka është e vërtetë.
exactly the truth is there. Muzin ka raportuar se I ka marrë të gjitha ato parat të lobonte për PD-n për Bashën, por Basha ka thënë se ka paguar vetëm $25,000. And Basha and the party subsequently said, and I believe, as you know, have insisted that they only paid $25,000 total to Muzin for his work. Njëri prej tyre nuk po thotë vërtetën. Nuk është e qartë çfarë ndodhi saktësisht. And it's exactly what happened is not totally clear. Nuk e di si ndodh këtu në Amerikë. Ka një shkrim tek Mother Jones. A mund të shërbesi indicie që të nisë hetimet prokurori dhe bëj akt pa di, akt akuz? Është e mundshme që një prokuror të nisë çështje nga një artikull. Kjo ndodh. I think it does happen. In this particular case, në këtë rast veçantë, nga akta akuza tregohet se hetimet kanë nisur para shkrimit tonë. Pra, nuk ka qenë artikulli burimi nisjes së hetimeve. Formulari që Muzin plotësoi si agenti i huajve në dhjetor për vjenata 3, 2017. Kjo që arsyeja që ne pam tek kjo dhe mbase të troqim interesin e FBI. Of 2017. So again, I would guess that was the cause of us and other journalists looking into this, and it was probably also what drew the interest eventually of the FBI, because as you know, people in Albania were paying attention to Albania. Ajo tregoi vëmendje atje dhe ja dërguan McGonigal dhe ai nisi këtë hetim. Ky është spekulimi im. Një lloj gazetare John Silders ka shkruar për Washington Examiner se janë paguar miliona dollar nga oligarkët shqiptar për McGonigal që të mos jenë në listën e zezë. Duket pak si fantascience. A ka FBI ose zyra e kundër spionazhit të McGonigal këtë pushtet që të ndërhyj madje edhe tek nëngradat? Jo, nuk duhet ta ketë. E kam lexuar atë shkrim që thua, nuk e konfirmoj çka raportohet. Tonditse, ose unë do t'ju jetoj, ose ju do të më pagoni që të mos jetoj. Çka është korrupsioni i pastë? Zhvatje. FBI nuk e ka këtë fuqi. Pra, D.Friedmani korrupsioni pastë, zhvatje. FBI nuk e ka këtë fuqi dhe nuk duhet ta ketë sepse duhet ndjek sundimin e ligjit. Ata nisin hetimet vetëm kur kanë arsye të mira dhe nuk ka këtë nivel diskutimesh personale. A e kanë ata këtë fuqi? Duket se të paktën McGonigal ishte i aftë të ushtronte atë nivel si presion. Nuk është e mundur. Ai ka përdorur aksesin me maturi që të zhvaste para. Nuk duhet këtë qenë i aftë që ta bënte këtë gjë. FBI se bën, por FBI tani duhet ta shikojë. A ka forcë pra FBI të ndikojnë në procesin e nëngratas të Departamenti i Shtetit, apo janë të ndara FBI dhe Departamenti i Shtetit? Nuk besoj se nevojshmërisht FBI ka ndonjë fuqi te Departamenti i Shtetit. FBI mund të thotë, nëse dikush ka një akt akuz për një krim, një vendim të një prokurori federal, veç mas pra nga FBI, disa raste edhe me jurinë e madhe. Ato mund të prezantojnë të Departamenti i Shtetit si dhe evidencat të Departamentit Thesarit. Realisht nuk e kanë këtë fuqi. Nëse McGonigal thoshte këtë se unë mund t'ju jetoj juve dhe një lloj shpërthimi që të paguaj për tyre, duke thënë që kishte aq forcë, por që në fakt nuk e kishte realisht. Për mediat që janë jo për përfitime, profits, ta krahasoj me median e korporatave. Duket diçka e mirë, sepse ju të paktën nuk raportoni dhe nuk varni nga korporatat. Ne mendojmë se është më mirë. Struktura është ndryshe. Na lejon qasje ndryshe ndaj lajmit se sa mediat që janë për përfitime, për para. Ka pasur raportime rreth kësaj për ne tek New York Times dhe Washington Post. A mendon se lobimi në SBA nuk është një gjë e mirë për vende të vogla si Shqipëria,
paguajnë për akses, paguajnë $20,000 të bëjnë një foto me Trump. A mund të bëjë diçka të ndalohet pra ky lloj lobimi ose manerë të keqe? Donacion $5,000 për një foto. What is that? Yeah. Jam dakord, po, është problematik. Lobistët e keq interpretojnë nivelin e ndikimit që kanë te qeveria amerikane. Some of the lobbyists in the United States who are particularly well connected misrepresent që të kërkojnë më shumë para nga njerëzit se mendojnë se po patën akses te presidenti me info është një ndihmë e madhe për ata. People in countries who hope that by getting access to the president or whoever that it will help them. Ka ligje se çfarë mund të bëjnë lobistët dhe çfarë duhet të raportojnë në formular. Ka ligje, konfuz, ka përpjekje të reformojnë ligjin. Po të reformojnë disa ligje, do të ndihmonin kundër korrupsionit të lobistëve. There are various efforts to reform them and tighten them. And I am not an advocate, but I certainly think that if those laws were improved, that would probably help some of this sort of corrupt lobbying activity that we're talking about. Është normale, një foto me Trump në Shqipëri shikohet si gjë e madhe. Diçka fake. Shumë nga lobingu këtu është në rregull. Për t'u ofruar qeveritarëve pikpamje të ndryshme nga perspektiva e një kompanie, thuaj apo një vend. A company or a government is fine, but often, the embassy can do that. Ka disa lobistë që janë abuzues. But then a lot of this stuff, especially this access-based stuff, it becomes problematic. So there are certain lobbyists who are serial kind of abusers of a system that janë disa që I kalojnë kufi. Not everybody who's lobbying is bad, but there are some who seem to be pushing the boundaries. Ke qenë herë në Shqipëri? Jo, kam qenë Kroaci dhe Bosnjë, shpresoj të vi. I've been to Croatia and Kudo në Shqipëri.